16 tona të bukura shqiptare, të mësoni historitë të tyre, të dimderat e traditat shëmbartin, pse jo, t'i edhe një piknisje për t'i vizituar dhe për t'i parë një kafër dhe fare dhe shumëta shqiptare. Bashkë të takojmë një shdo javë, mund është do fundatë të fësjeti një shtetë shqiptar me traditat, vlerat dhe historinë që ka. Si pari të këtë emisioni dokumentar, e hafë që të i bukur dhe i veçanë i gjelanit, unë dhe stafim, kur kemi edhur drejt këti projekti, jemi zotuar që do të paraqesim në mënyrë sa më të njëjtose dhe sa më reale historitë dhe vlerat e çdo qyteti të bukur shqiptar. Gjelani karakterizohet si një ndër 7 qytetet më të mëdha të Kosovës. Ndodhet në juglindjet e Kosovës, në anën orale, përbohet prej 525 km katror, por gjithashtu Gjelani veçohet për mikpritje dhe bujari të madhe. Gjilani është një nga 7 qytetet më të mëdha të Kosovës. Është i vendosur në juglindje të Kosovës, në Ana Morav. Ka një sipërfaqe prej 525 km katror dhe përbëhet nga 63 fshatra. Ka pozitë të mirë gjeografike, relievin dhe faktorët klimatik, që kryojnë mundësi për zhvidhimin e një flore dhe faune të pasur. Gjilani si vënd banim, njëhet që nga viti 1342, ku nga gojdhonat, thuhet se ka qëndruar brejti serb Dushan. Në defterin Osman të vitit 1455, thuhet se ky vënd banim ka patur 41 shtëpi, ndërsa si pas defterit kadastral të vitit 1566-1574, kishte 38 shtëpi. Rreth emrit të këtij qyteti ekzistojnë disa mendime. Disa thonë se emrin e ka marrë në bazë të një vendbanimi me emrin Gjinaj, që ka qenë afërsi të fshatit të Depc të komunës së Preshevës, por që atëherë i takonte Gjilanit. Mendime të tjera thonë se një oficer otoman që ka qëndruar në këtë vendbanim ka qenë nga Gjilani, thuhet se ndodhet në Siri apo lindje të mesme, dhe e ka pagëzuar me këtë emër. Në gjithë këto mendime, rreth emrit të Gjilanit, më reali dhe me pajtimin e shumë mendimtarve të asaj kohe, thuhet se në Gjilan, rreth vitit 1750, u vendos familja Gjinolli, që i takon të fisit Gjinaj, dhe nga kjo familje e ka marrë dhe emrin. Thuhet se vendbanimi i parë i Gjilanit ishte më në veri Perëndim, në lagjen e sot me Dardania 1, por që në vitin 1830 e përfshiu një zjarr dhe u doi shtërsisht. Familja Gjinollëve e zhvendosi qytetin më në lindje, ku sot është midis shtëpisë së madhrave dhe tregut, lagje e cila është quajtur Begler Mahall. Gjilani në kohën e sundimit të perandorisë otomane, njëherë i takonte sanxhaku të vushtrisë në vilajetin e Kosovës dhe më pas edhe vilajetit të Prizrenit, sipas rregullimit atëhershëm otoman, pasi nuk ishte në një vendbanim i madh për t'u bërë qendër administrative. Rritja e mirënjohshme e Gjilanit nisi pas sëmundjes së Murtajës, që e përfshiu Gjilanin në vitin 1836. Lagjet më të vjetra të Gjilanit ishin lagja e Belerve dhe Çiflak Mahalla. Më pas u zgjerua me lagjet Mahalla e Varoshit, Atik Xhami Mahalla, Mahalla e Romve,
Bashkëvina, deri Mahalla, Mahalla e Muaxhirëve e kështu me radhë. Deri në fillim të shekullit të 19, nuk ka informacione të sakta rreth strukturës dhe numrit të banorëve në Gjilan. Në vazhdimsi, që nga themelimi, dihet se Gjilani ka qenë i dominuar nga popullësia shqiptare. Sipas raporteve të konsullit francez në Shkodër, në vitin 1866, Gjilani ishte një qytet i hapur, i banuar kryesisht me popullsi turke, shqiptar të besimit islam dhe popullsi greke, serb e ortodoks. Sipas tij, në vitin 1873-1874, Gjilani i kishte 527 shtëpi dhe 3000 banor për afërsisht, dhe se shumica ishin musliman. Gjilani karakterizohet nga një arkitekturë e veçantë. Për paradjekjes së Gjilanit, në vitin 1850, shtëpit ishin të mbuluara me kasht. Pas djegjes, shtëpit e reja u ndërtuan me qërpiq të quajtura dolma. Tip oriental i shtëpive të mbuluar me qeramile e çante. Qarshia shtrihej prej xhamisë së Shehizadës në qendër dhe deri tek ura e Muskotorit. Dyqanet ishin afër njëri tjetrit dhe ngjante në një kasabave turke. Në atë kohë, gjinollët kishin shtëpi një katëshe me lëndë druri, çatmali, me drugvëndje të ndryshme dhe pamje të bukur dhe të veçantë. Ndërtesa prej guri ishte kulla afër sarajit, e cila njëherë shërbeu për mbrojtje dhe më pas u shëndrua në sahat kull dhe hamami. Arsimi në Gjilan daton që nga periudha e pushtetit Osman. Në gjysmën e shekullit të 19, në oborin atik xhamis, ishte hapur me tepi. Më vonë, këtu është hapur medreseja dhe rushdia. Këto shkolla, përveç rushdies, që kishte në program dhe lëndë të përgjithshme, kishin program fetar. Përpjekjet për të shkolluar në gjuhën shqipe kanë qenë të hershme në Ana Morav. Qarqet patriotike shqiptare të Gazas së Gjilanit filluan të prapë një format e arsimit shqip, si në planin individual, ashtu dhe në atë kolektiv. U formua klubi shqiptar si organizate gjërë demokratike, në të cilin ishte përqëndruar dhe primtaria politike dhe kulturore patriotve të kësajane. Me iniciativën e klubit dhe disa patriotve të prirë nga Hasan Prishtina dhe Nexhib Draga, u hapën shkollat e para private shqipe në Gjilan dhe rrethin. Kur ndalemi te kultura, Gjilani cilësohet si një ndër qytetet me kulturë më të zhvilluar, me qytetarë që e duan artin, librin dhe kulturën. Por mbi të gjitha, karakteristika kryesore këtyre qytetarëve, që e bën diferencën me qytetet e tjera të Kosovës, është mikpritja që të ofrojnë. Kanë mendje të mprehtë dhe sy zhbirues. Meqense u ndalem te kultura, jeta dramatike në Gjilan ka filluar me vizitat që i ka pasur në këtë qytet Teatri i Shëtitës i Perica Aleksiçit, Petre Përliçka, për para vitit 1920, ndërsa shfaqja e parë shqipe ka qenë Vllazni i Interes të Kristof Loçit. Klubi i parë sportiv i përzier
thuhet të ketë qenë klubi i futbollit Bashkimi, ndërsa shoqëria e parë kulturoro-artistike ka qenë Drita. Në ditët e sotme, Gjilani ka disa shoqëri kulturoro-artistike, ka teatrin, i cili prej vitit 2004 ka statusin e teatrit profesionist, Bibliotekën Rajonale Than Stilian Noli, Arkivin Rajonal, Qendrën Rajonale për Trashëgimi Kulturore, e të tjerë. Gjithashtu, që nga viti 1992 dhe në vazhdim, Gjilani organizon manifestimin Flaka e Janarit me 4 lami kryesore, muzik, letërsi, art dramatik dhe art figurativ. Nuk duhet lëmë pa përmendur edhe fakti se Gjilani ka dy klube futbolistike, Klubi Futbolistik Gjilani dhe Klubi Futbolistik Drita. Ka klubin e basketbolit Arsikola Drita për femra dhe për meshkuj, si dhe klubin e handbolit dhe volejbolit me po të njëjtin emër. Personalitetet e Gjilanit janë të shumtë, por ne do të veçojmë dhe do të përmendim disa prej tyre, si Mulla Idris Gjilani, Idris Seferi, Kadri Zeka, Agim Ramadani, Qamil Bala, Binaze Kacabaci, Recep Mala, Ramiz Hoxha, Cërnica, e të tjerë. Këto dhe të tjera personalitetit të Gjilanit kanë shkruar historinë e qytetit me emrat e tyre. Çdo qytet shqiptar identifikohet me bukuritë pakrahasueshme. Edhe Gjilani identifikohet me bukuritë që mbart si qytet. Gjatë leximeve dhe studimeve të shumta për këtë qytet, lexuam se Gjilani identifikohet me 12 bukuritë e tij, të cilat janë: ujërat mineral në Nasal dhe në Miresh, shpella e Resulës, liçeni për Lepnicës, guri shpuem, shpela në Bresalc, tumat ilire, kalaja e Pugragjës, burimi në Pidiq, hanet, mudhint, e të tjerë. Dhe në pjesën e fundit, por jo më pak të rëndësishme të këtij dokumentari, nuk mund të lëmë pa përmendur karnavalet dhe panajgjyrin e Gjilanit. Deri në mesin e viteve 60 të shekullit kaluar, në Gjilan organizoi karnavali i qytetit, i cili ka qenë i vetmi në Kosovë, duke sjell atmosferë festive në qytet. Panajgjyrat ose panajirat e sotëm janë organizuar dy herë brenda vitit, në fillim të pranverës dhe tjetri në fillim të vjeshtës. Panajgjyri ka qenë një lloj bazari i madh, ku tregtoheshin madhra të ndryshme,
dhe vini njërës nga të gjitha anët. Përveç tregtimit, qyteti bëi dhe qendër argëtimi, pasi vinin ulaçkat, ringi shpillat dhe lojra të ndryshme, të cilat qytetarët i kujtojnë me nostalgji. Edhe panagjyri u ndalua në fillim të viteve të 10. Dhe në përfundim të këtij dokumentari, juftojmë të vizitojmë qytetet tona të bukura shqiptare. Në Gjilan do të gjeni një mikpritje të jashtëzakonshme që ofrojnë këta qytetarë të mrekullueshëm. Unë shpresoj që të ketë pëlqyer të gjithëve, duke ju lënë takim javën e ardhshme në po të njëjtën ditë dhe po të njëjtën orë. Deri atëherë, mirupafshim.